Atmosfera në stadium ishte e denjë për gjysmëfinalen e parë të kupës në mes të Drenicës e Vllaznimit. Shqiponjat e zeza kishin mbushur shkallët e stadiumit e nuk munguan edhe mysafirët nga Gjakova. Kishte të atill që ndeshjen e shikuan nga ky pozicion. Prezent ishte edhe përzgjedhës i kombëtares U21 Rafet Prekazi. E mysafirët e nisën furishëm takimin pasi shënuan përmes Lorik Rudit. Drenica rastin e parë pati përmes Osman Mziut, i cili goditi vetëm rjetën e jashtme. E një gabim të portierit mysafir Alban Gecajt nuk e shfrytëzoi kapiteni i vendas Sami Geci. Drenica afër golit ishte në pjesën e dytë kur goditjen me kokë të Genc Hamitit nga vija e portës e largoi Ardit Vokshi. Më vonë vendasit kërkuan penalti, por kështu nuk mendoi gjyqtari kryesor Tefik Maloku. Ndeshja nuk po i pëlqente atë shumë Prekazit, sa që ai më herët u largua nga stadiumi. E trajneri Prekazi nuk pati rastin të shoh golin e kreshnik UK-s të Drenicës, i cili barazoi shifrat. Deri në fund, ndryshime nuk pati përveç këtij incidenti, kur zyrtari klubit të Drenicës Tahir Lushtaku u përjashtua nga gjyqtari Maloku pas një reagimi të ashpër ndaj tij. Edhe pse jemi mendu gjithë kohës të themi që mos luajmë me emocione, edhe unë besoj që i patën emocione, por ajo dëshira e madhe për të bërë sa më mirë ndeshjen e parë, nuk na doli ashtu. Ndoshta pak edhe natyrisht fusha nuk është gjendjen më të mirë që ta bëjmë lojën tonë. Në anën tjetër, trajneri i Vllaznimit Arsim Gojani thotë që ky rezultat e kënaq skuadrën e tij. Po pikërisht duke ditë që janë dy ndeshje, ne ishim shumë të disiplinuar, shumë të duruar taktikisht. Edhe neve i arritëm qëllimin që kemi para ndeshjes, por për këtë arsye duhet të jemi të kënaqur në çdo aspekt. Ndeshja e kthimit zhvillohet me 18 prill, ku Drenica do të jetë mysafire e Vllaznimit në Gjakovë.